Ministri i Kulturës, Turizmit dhe Sportit, Blendi Gonxha, ka shpërndarë në rrjetet sociale fotografi nga një festë e fundvitit me stafin e ministrisë, ku vihet re një atmosferë theksuar euforie, shoqëruar me performanca artistike dhe balerina. Gjithë ky gëzim i madh vjen në një moment kritik për qeverinë. Kryeministri Edi Rama dhe kabineti i tij ndodhen në pozicionin më të vështirë politik dhe ligjor të viteve të fundit, nën presion të drejtë për drejtë të SPAK-ut. Paralelisht, qeverisja digjitale është thuajse e paralizuar, me shumicën e shërbimeve online jashtë funksionit, duke prekur drejt për drejt qytetarët dhe bizneset. Në të njëjtën kohë, opozita është derdhur në rrugë, duke e konsideruar situatën aktuale si një krizë të thellë funksionimit të shtetit. Në këtë sfond, pamjet festive nga Ministria e Kulturës kanë krijuar një kontrast të fortë dhe kanë ngritur pikpyetje serioze. Kjo lloj ekstaze nuk është parë nga asnjë ministër tjetër. Pse duhet të paraqitet stafi si në katalog nëse është fest për stafin? Një tjetër pikpyetje lidhet me burimin e fondeve për një aktivitet të tillë. Nga buron e gjithë kjo para dhe nën çfarë zëri buxhetor është financuar ky event?